Humbi bashkëshortin, ministrja Margariti emocionon me fjalët. Pak ditë më parë, ministrja e Kulturës Elva Margariti humbi bashkëshortin e saj. Ai vuante nga një sëmundje rëndë, duke u ndarë nga jeta në moshë fare të re. Sot ministrja ka postuar një reagim në rrjetet sociale. Asnjëherë askush nuk është gati për të shkruar të tilla rallë, e teksa përpiqesh të shtysh në pafundësi lajmin e hidhur, nuk mund ta bësh këtë me mirënjohjen. Në të vërtetë do të doja të falenderoja gjithkënd që na u gjet pranë në këtë moment të vështirë të jetëve tona. Ajo çka mendoj sot është se çdo fjalë ngushëllimi e mirësie na jep forcë kuraj për një rrugtim të ri që ka nisur. Uroj t'ju akthej vetëse për ditë gëzimi.